Jo, na shurdho, valla, jo për shtëpi na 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 qitë besht. Po ti nonën mo të ke probleme me telefonin. Po di stresa, më gjonë? Jo. Më gjon, jo. Po si më gjoke bro, të duke jo. O Qa stres, bo? ha, që ki bo? Ish vllai, sa i radh në Ja të ke Itali. baza, ha, ja të ke baza vjetër, ha. Qa bot? Ish Po çuna, personi, që do s'kemi, me si thënë kalon. kjo e mo background noise, a do me thënë që pastrozojnë aty rreth e për qark. Po ka zhurmë. A kurva, mos bëni zhurmë. Oj, kurva! O stres, ha, që ki bo? Fire kam i muhabet me ty po në privat pastaj. A është për mirë për keq? Shumë, shumë. A do shumë? O, ama nëse nënë e motër kanë thënë el parupit, i thash, ama e ta kene ja, ne i punë i gjo se nisa direkt se u mërzita që do. E, Ku është Eli, ku është Eli, na thirr Eli. Ka E. problem ky. A, tani Nor? Ka problem shumë ky me zonin o bish. Ignora. Ma se ma ba fiksim me qitë tuacin e vlla. Ai po një ri pa dje ka ardhë një qipë qa motën, si me për Nënë e motër nuk gjosh mirë, po ta thom. Okej, vëj u do be kupi. E, o stres, mi fjalla, rëpte mosa, sa keq jam, rëpte mërzit. Ta preu në Rob të biletën. morë. Hajde këtu ke unë. E, 25.000 euro Nor do t'jap. Ba nënë e motër. A, qia, ba po se e mërzit nënë e motër, po më ka ik të më ka ik. 25.000 euro një javë, a jonë boll. 25.000 euro, 25.000 euro. Ej, po dënia, jam okej. Tashi, Po, okej, rregull. okej. Për 25.000 euro i shkon dhe i Alo. motrën piri, thëmë burgut hape se erdha. A nuk jam tu ta do çuna, më gjoni mirë tani. Po, t'gjoj mirë. E, po që ki bën e gjo, Strezinjo? Për zotin sa erdha vllai, sa arrita shpar. Po, Mirë je. mirë, mirë, shtu ty net me çuna. Çaj ty bo? Ata ka bo zoti risk. Rëp na ka bo kësaj radhe. Rot. A ke, a ke, a ke A, si gja, a, jo a, ka ma të patriotin aty, a je ke i patrioti? Po, është E, sipër, ai- Pukioni. a është sipër ke lokali vet. A, respekt e thuj. Po, a- Jo, se ishe edhe i Pukjona, takova një ishim me lokale, me gjona ne, jo, sho, kanë hesë njerëzit rëp. Normal e Po, se nuk kam më vlla Kanë një punuar. live unë vlla. A, Fabio? Orës në gjosh. Një live unë vlla, çka ka një kam bërë ti? Një ma po ke problem me boksin, po në gjosh, po në gjosh pak. Gjohet, gjohet. Jo shumë. A, se gjëm shumë mirë tani, më më çmeni mo. Ja, kshiva jo t'jo me telefonin, me kufje, me televizor. Çaj ty bo më? A ka e me bo? Kush unë apo Fabio? Po në përgjithësi. Rëp të njështë në në modër, që shton qarkullim. Kam qenë gjithë Kam ditën qenë- në kërë, një sekond. Kam qenë gjithë ditën në kontakt me Iran. Ta që është mërzit është shpirt në në modër. Vllai nesër niset për Iran për luftje, qi motrën. Ma mirë të hajnë e plum palla pjesë sa të zez nga këta më të rëshqiret, i petëve që dolën në Amerikë që boshin me njerëzit, të unë njerëz. Po, Qi ja motrën me qenë stlebër të atyre rëpësima, po ja qi motrën më mirë hajë plumin ballë. Po që në kam bo me vlla, dhe në luftë, do vinim luftë, jeni për luftë! vitin tjetër. Jo, stres më sa shi, vazhdo me videoklipet aty tani, ha? Po fije kam i muhabet të rëndësishëm, bro, po të flasim privat. O rëp të motrët po. Ah, Pa le, po kemi ne me videoklipet e kjella, puna ki, po kemi ne me muzikën apo? Na ka knaq me do muzikë që i ka bo, që mi qanë o shtre, Sa blëthën tate. Sa që është mërzit është shpirt, ta unë shka pjellin. O zot, ma boni zoti rris. Por vinë të mira, vinë për i heri. O fire, A të vi me që që ta shim që t'je varikorin, o fire, A, a shikon që të burë si janë të qeshta me një fërafër ti. se e sa me fat jeni, por sa erdhe ty erdhe të kjo. A tu një, o fajer, o jërë. A, Ky që Allo. basi turp, s'ky si basi turp. E ka se marova për pjellë, shia motrën, pjellë se i sharrum jam. Je jërë, Mos shim stres, dhe stresi, stresi, ka 20 vjet shia motrën karrierë, s'ka lon pjellë pa shi. Alo. Nuk ka nuk bën. Unë i shkajti 12 vjet burg. Kujdes rob, mos u fut një dhomë me ta se. A qa ve kari me si telefon, tua mu që numëro. Mu që hajde më hap vakarin, hajde, hajde në emër karin ngojë që to. Kishim qia me stresin dyshe që jep të kishte qenë bashkëpunimi pa tham. Ja, s'ka ba, s'ka ba kurse në tilla, rëp. Dyshe nuk kam pa kurrë, rëp. E, kishim bëj bashkëpunim t'i thënë stres, a bëjmë bashkëpunim stresi direkt, po qa me qi dyshe. O stres! Ja, rëp, s'e kam s'marr pa pjesë kurrë kështu dyshe. budalliqesh. E, e, rëp kjo, o, o, fare, kur dyshe? Kur dyshe? Tua, ba, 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 Bëj Marketo. be, bëj be, bëj be, më kish laqe që se ka, se ka bo kur dyshe stresi. E o çuna për këto muhabete, ika se jeni ty Jo, fol jo, shumë E, a keq. kemi marrë vesh, a shfiju, a shfiju stresi, si e që, e që me ble dhe Red Bull, a, sa pjellone. Se Jo, ma jo. ka bo sot, jo, sa ka bythën. Sa ka bythën nonën e motra, çuna, ja të tregoj pastaj bythën. O fire. E, ka vlla. A të foli me rrëzit me në vesh, thashë, bëj be. Po, na fal, na fal, po ti ti s'ke fal kesh, po rri rri, tha me budallëkun. Na bo Allah. Kur stresi nuk ka bo dyshe, së sene, ta bëj me be që s'ka bo kur dyshe. A bëj milione, e, a bëj milione se këtë rrin tu shajt me robe me motra hapin lojë. Ne tu shajt si na pakën ta bëjmë në lojë. E, Neve na shkon. Ha. ta që the për me bo në i treshe, se si mi pra të sport. O rob të motra, ti. E, po, o, o, o Jeff, çaj tu bo Jeff? No comment, brother. Ka dal mërgjevi, dele hyne, ku diun çfarë bën në burr, hamburga jo, se më vesh. Kur të marosh punë me live-in pastaj, gjona në telefon. A kupto? Pa marak. Po, Po, ti ne, a të gjani. O stres. Ha. O, ai të bën një gjë kështu në gjë të mirë në kanë tjetër. Ja ku jam te veni. Te studio? E sa do rrish tash aty ti te studio? Po jam një i muj këne. Qa menimi ke për këtë që ndodhi me këtë mosin e përse o të kam po qështu, qa janë zia, qa janë bo? me to, vlla, ç'mund kemi me ma to, vlla, i më drejt ma bo? Jo, kodrë të shtëpisë, qa, me ka zia, se u zdi gjë, mi gazetarë. Po jo mos të na u rrit leshi, jo. Ai më më pa falu. Këta janë gratë që do që më kemi voti. Pa jem të Si bjegë, maj, nan, I ka Eh, bërë. Pro Records. Nuk gabime nuk i bëj më unë. Shisa, shisa ka bythën, po ti pak. Ja, motër me folun. Me, me, Sa ka me, bythën, me, gjysë jetë e burg për për mozin, që janë onë, mozi, të ba Shisa filma. ka bythën në modër. Sa që është mërzitur shpirt. E, pe, i sa lasë. Qa tipi jam rob, marroj për pjellër për modra. Oh, Stres që të mirë ka, kupton se kështu më live bën, bën se kur s'don, a kupton? Kurse për i dhat ja u lip direkt. ja, s'merret vlla jot me internet kështu, asnjëherë. A ke dorë, a? Jo, nuk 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 shi, nuk shoh unë kështu Kush gjona. është ai kështu. mo, o faje, kush është ai që merret me internet, ti je i famshëm, të merresh me internet. 90% janë me të kap momentin më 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 të shumë me, me të gjeneru, o vlla. Sa budall stres Po. me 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 kurvat e internetit. Pa le me sa burra Se di ka po fol stresi, fajri, stresi e. ka bo. Ua, kimet, Ka bo pa le me sa shumë- burra ka fol fajri. Ha? Pa le me sa burra ka fol fajri në burg. Ku? E, Je nga trua. stresi ka bo shumë ndryshime. Nuk nuk ka shej mos e ka qenë rob, ka qenë më kështu, më i futshëm këto gjona, po ka ik dora, është ftohtë. Normal çdo gjë është edhe me moshë rob. Je, një gjë ta them i gjë vlla çka. Fundit nuk i dihet kur, mos harroni këtë gjë. Çdo gjë në fillim po fundit, puni Jo, si jo, dihet. thom kuptimin kështu më vlla, ke qenë më kështu më i japshëm kështu me femnat, me gjonat. Pas ka vlla Tash sikur shkone. ke vazhdu të ftoh pak. Nuk merrem me Jena në njofje e sipër. Po martove ti të martohem zonën. Ku? Okej, okej. Angjove. Jo, me për ikja se për pas E, po Jeff, Ah, Ah. duhet me hy pak se kam punë në studio se jam ty në se ka ardhur producenti ro. Angjove çfarë thash? Po martove ti të martohem zonën. Larg qoftë. Ah, na qeta. Na qeta sakt. dash. A njeh këtë zyshin o, o, o stres? A njeh këtë zyshin këtë që ju me mu më live, kjo që ka rrinë në Angli, ka qenë në Big Brother, a ki taku në janë nga afër? Nuk e di vllai, në për zotin vetëm kur futem ja, kur merr ti Xhevi këta çunat se s- Ka qenë nuk e fus 2000, fare. 2009 një matën, ka qenë Big Brother. Ja, nuk e Tha kam pas. stres e kam taku janë nga afër, tha mi ka pas ngurë synë. Po ka mundësi se federacion. Sa i madh Përse ta thuj, a kupton ka mundësi, përse të pjesë. O Jeff, Edhe rëtim. Aba. do bëj këtë lojë se jam të hynë të me mbaru atë kongën. Okej. Se jam me njerëz. Po, dhe çfarë të rrini këtu? Unë do rri Po, a se di, unë do do shkoj qishë ta. Me fajnë, po se unë do iki. Mirë. Erdhi stresi, kjo ka rëndësi, tha do vi, erdhi. Po fjala e muhabet po na shok. Gjana për të rregulluar që jam motën vëlla, jemi komplet Sabah! del Ta hongë shatricën ty, unë thot sa e mirë je. Ta hongë shap idhin ta sa që është mërzit e shpirë. Të që ti vajt mirë për shtëpi, si janë onë, no. Po, ropte motra, si si kjo ropte motra. Po, Idhin ta. Ma e mirë s'ka mo, ropte shtëpis, për shtëpi, për komshi, për shoqni. Gjuna, i rujt zoti, ju du fort. E go stres, të E ne- rujtë, përshëndetje. O Jeff, po flasim për atë muhabetin privat. Okej vëlla. Ju përqafoj, atë marojnë, Nga shepa. edhe do futem pastaj pak se do të prezantoj ca kongë dhe flasim pastaj prap. Okej. Sa ki pa këngë tjera prap, a? Kam 18 kongë më vllai, tani vetëm i zgjedhi. Rot. U shmene filmet me qëta që e bone për që ishe për 7 marsin, që që jo? Jo, jo, për 14 shkurt. Rot e motra. U se di se kur është edhe jetë dasharu me harroj. Kur të marosh, E katroj me kur të 7 marosh mars. live-in merrem pak privat që të flasim për atë muhabet. Hajde ju. Lërop me dhe 20 top kështu, me ato raketat balistike Tiranit ti qosha. E di vëlla. E, po që ke bone gjak, kusho? Ata ka po zoti risk. Që sa hina se më kanë po karikusu, vlla, qysh mjes. Ja, rapt. Ah. Sa keq është kur je aty mrena në motor. Shife mo, shife qa po në firë, se ti e din, ti e po bi Po kuptuar. vëlla, e di se kam i vujt keq ashtu, që ato Hajde, bëjmë i lojë. Po, je. Për zotin, tash 4 orë të u morë me karikusin. Qa ka pas hequn qia rob me karikusa, ti zot e din. Nga qepa, nga Edhe këta si i bleni jashtë, mos i rujt i madhi zot, më bleni karikus dhe Ti je mirë, ju, e, unë kam qenë mirë në Francë, unë i blesha shpejt i gjesha, rob, kurse në Itali mund të jetë keq. Bleu përse në firë, në Francë nuk vujnë për këtë sende, o vlla, po. Po. Italia, Gjermania, me pas Ah. telefon, më është... Ta pas Jena qatë bythën atë, po të kërko ky, po të kërkon ai. I ke su, shkoni fleni gjumë kopila si një shkollë nesër. I ke fleni gjumë. Po, rebel. Kushë, po si i bëhet halli tani? Qa bëhet? Ty, tani, më bo bro, po s'më nën kohë, më sy tanë, s'ka mua në kohë, o, am vetë O zotë. zyshe Elsa, ta në kësha bythën ty unë. Po ta i ka i për mua. Trojt zoti edhe ty. Jam mirë, Më vëlla. bukur, jam aja se s'baj shumë. E, lajmi tjetër i ri çuna, do vi zyshe Elsa, do rrihen 9 ditë me mutha, do qina, do shpartallona. Do hëngë kësha bythën aty, me sa ke bythën. A, Do hëngë kësha birën e bythës. a, po, Rob, i nanët Sa e ka bythën o ku? Ue, vëlla! Ngele gjithë O, ditën me kush, pirë sa- në gojë, më të thafshin krah, ishi herët A, e do qa me ka ta pyetën, u i bën, qa O pyetën. kush ta ka bythën rëp, si sa ka bythën? Rob, qa ky më? Se ka roshë kësë saj? A e flu? Sa ka bythën? Ue, la, la, la! Po ti nalu i qip sha Po mua po, që ka që ti mrapa? Po, vëlla. po, mi dush. A ke seriozisht, rob, se? Ka Po shumë shumë e të më gojë pëlqej, me live hapë të mu, ka vallë TikToku. Ka shumë pëlqej jo për nga shurrës? Ha? Ka shumë e ke qepa të bëjmë në shurrës? Ah, orti, pa për atë bot lufta. A, mo vllaj, A je këtu? O, vllaj, më, s'ka se- pari. Se gjon nga vesh se iku. Gjukur gjon. Shiki, shiki shka, is crazy. Ja, ka të O kësha pjellin. Po, Aron. Rebet ku je, o, vlla. Ta ka fut zysha, po jeme s'u ka fut gjo zysha mu, se te mot ja fut vetës vet. A si gjo së fut mu, vetëm i... është frima diamantit. E, Jo, Fabio, po ha mërë një burë. sekond, një sekond. Pa është i video sot diamanti me të shok, live. Me pe orët? Edhe i herë, më falë. E pa është diamanti live, o big loj, e vlla jem. E diamanti me do shok vetë vjetër live. Këta si, këta si janë ke shkulla, prap, tjerë. Jo, jo, me do shok vjetër. O Big Glory, o vlla jem. Aha, më duket e kopa. E kuklu me të. Kam fjet ma të gocën, thot njoni, thot. A dhe E se Ale, pa për faqe zotin. zimër, këta janë faqe zimër. Janë O faqe Fabio, e zimër. dini shprehje, Që e dini pa shprehje ku të vjetër. dita që i kam njoft mër. Zot ti malshoft në rrufem brafsh qashtë. O, o, o Fabio, kanë thonë plest, kur të kalojnë mini nën mustak e ban rrugë, veç i herë me kalu. Tash është bo normale kjo. Si shamot ne kemi di si janë dhe diku po jo dhe isha aty o burr. Po, kanë thonë motit, mos e Po, ke le mini frio. kur të kalojnë një herë. Jo, ka i diu, ka frio. Po je mirë. Ka zot, ftohtë, Ma isër. Calling too much. Shko fol me stresin. Prit me zyshe, prit, shko fol me stresin, një po fol me noizin. Wow, wow, wow. Atje jep ngoj që të me lejf hap. O, qa u gëzova për atë hajri kuse. A pe bitë, ama net, o, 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 E? A pe bitë. Edhe i herë. A pe bitë, no vlla. A më ke qu Kush ishte mram live me diamantin? E, e kam po, e kam po diçka në gjirë, në meme. Zysha që dash atje kullu pidhi për gjelozis. As, a prap po habitesh ti? Jo, jo, nuk jam. Ma, ma, qa bizmis, ma ka i... A keni po në herë frikën burg, veç në Gjermani një jetë teme frikën. Vlla, u futa tonë edhe i thash stresit ka mundësi është nata fund që s'futëm ma kur live. Mos them, Harap të moda, prap ke mu bo. qa? Po Fabio, Prap ke mu O bo. vlla se kam jetë për pare, o vlla. Unë ngjetë ata kohë që nuk Se ne, ngjetë. e, se ne kena qëre ketën, ne, po dhe ne jetë para kena. Po ja, pa. Unë e kam lënë, Po vlla kam jetë para, ka thaj ma marë. Një sekundë, o po, më kam qenë Ah. në vende të vështira, jo, jo tani që jem... Po të tallë ti e burr. Qa thu më brother? Po, po luni bashkë kjo, bajle, se unë sule me bo Iko, më pa iki se po bëj edhe pak ma bet maronin, se ti e ke me të hangsha pidhin, të hangsha vrimin. Po s'ma shejkoj me hongë bëllën, sa që është mërzi. Ama ne të dhe... Iga, hajt. Ika, hajt. Iga, hajt, u rritë zoti, hajt. Ciao, ciao. Kur të shifsh në i ditë, kur të shifsh në i ditë, të dalë në një burr, e merr në telefon e më ka zë, se për për legena nuk më ban përshtypje mua, jam të po shumë. E vlla në rregull, vlla që mi din tani para shumë po që janë, o, zot na ruaj, o, zot na ruaj. Ja, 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 ja. Kur të fillosh, kur shifsh në një të bon si tu sjell si burr, një them ka zë. Zot na ruaj, vlla, zot na ruaj. A mirë, po. Hej. Unë jam i herë i kënaqur sa rregullova i karikus. Balon lesh tash 4 orë dhe. Bë. Gjalla, e vetë një zë është, që do ditë që do vi të rrim në Shqipëri si verë, një 3-4 ditë, 3-4 ditë, vetëm TikTok do rri. Po pse ai tu liru, po i mend mendim Zotit? Që dëm? Apo del po thu? E dëm një? Po. Ti të po? Po themi këtë verë atu po del me të vërtet? Po kam dalë, jo shoq. Si ke dalë më? Aha. Ishte polin privat. Ore, ke dalë ka burgu? Ka që në privat. O njerëz, a ka dalë ato bo shaka me mu? Po ku di qa njerëzit e ma, nuk e di hala nana eme. Do ta, da më vetë njerëzit. Ka jo story, jo, është për e sa dish. O pasha zotit me pa dalë Fabios rrinë TikToker, se si del kohë për TikTok, a këni seriozisht me një. Jo, jo, jam si prap. A ki dalë me leje ndoshta për zotin? Jo, valla, nuk kam lanë me dem, tu në deki spitali më bën prap. Jo, po më thënë ke dalë në makinë, ku të shkojnë te spitali, nuk shkojnë të grati, jo. Po më la, por isha burri mirë, i policisë hajde, do të kam normal me nga makinë. Rejti ishalla morë, o zot. Se si ta japin një leje në Greqi, fillojnë të lejojnë krejt. O vlla. Kam maru punën, o vlla, unë kam plotësu një sënishin, në qetë, të folë, kush Për zotën e madh, e, o sa mirë mujtë mu këtu i Fabio, a, a, a ishte vështirë? Po vlla, i bëjmë në privat të më bezë, më njëzëm. Se për zotën e madh, mas, mas 2-13 vjeç burg me dalë mu këtu i prapë, o, bo, bo. E vlla, kam kam familje në Greqi, unë kam shtëpi në Greqi, kam kështjellë në Greqi. Ishalla, Me mi, me mi dhënë të fetohen për besë, 50 milion dolar, le Greqi nuk e laj. Do të alër? Që mi në Greqi, në vëmë. Po, nga ba zotën e madh. Unë këtu jam rrit, tu kam, që të them, vëlla. Ne, e, di, di, po. Ma vetëm u bë këtu të një. Kam një shok nga Vlora këtu, i njeh dhe shok këtu. Aty Kush në e dhe? Ja, pas ka qef këtu, po folim privat më apo. Po, po, bën fala. Jam me një vla, apo s'ba me thënë, po. Ja, ja, mrapa, mrapa. Ha? Fol, më. A ke qenë dhe këtu? Kush? A ka qenë këtu me mu? Jo, kë jo, po ka dhe njerëz të vetë me ty, që shkojnë mirë me ty. Thuj larg e larg, o vlla, se me gjithë Nga kam thuj shkuar. larg e larg. Gazi? Gazi i vogël. Është liru. Fol. Është liru? Po, thot. E je ti? A gja- djali gjagjajt gazit. Fala, vlla, fala. Po, da, po. Edhe ai ka qenë kohë të vështira, ajo, ka qenë leshtë. Më tha, më tha, më tha për zotin, kanë vujta, jo për ata vetëm, po tonë burgaxhitë e Greqisë kanë vujt shumë. Kanë lanë leshtë, o vlla, kanë lanë shpirtin, rëp, dhe dhe gjë kanë fitu me gjak. Luft, po, po, më tha, më tha, më kanë ka kazu krejt. Jo, se se kena Po i di Europa, nuk i normal, kanë o. Se këta në gjë, plus që këta ishin të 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 etiketu, se din histori njerëzit, s'ke me qenë me qenë. Patën, i patën që mi, mi, mi burg në Kretë, po Kreta ti e di që ishte është burg, sikur anë i ka zonat tona, si i thamë Mirditë, Dukagjin, janë, do me thënë, janë, janë, i kanë dhe janë me kanune, me zona, hasmëri, janë i e majtë vetën për i farë burra, se dhe janë vërtet. Broco. Edhe ishin 8, 8 pa me 200, o vlla, vazhdun të gatuar, të gatuar, po. I patën vrasë, do me thënë gazi ka pas 6 vjetë dënimi shkret, i ka një 18 vjetë në burg atëherë. Sa, ha? Por e pëshpije, për shokët, se... O, o, të i bëjë shokët e tjerë, o, pa të legeni, Jo, vetëm gazi, Gim Fejzaj e gjithë ti, një gjithë punët, po marr bukë me të. Po, po, jo, jo, më tha, kanë... Shok mirë, flasim, Kanë, ka pa një, po, për pak e ka bo 18 vjetë, ha? Edhe Gimi të njëjtën gjë. Kanë bujtë çuna shumë. Tash si ka punë? Ja, ma rregullu. Si se Nga, nga atje, taj burgu ka, ku kam qanun, nga atje, pa të marrë lenë, iku, zhduk, nuk u kthy më. Jo, tash i ka dalë, thotë i ka punë të mirë. Ora ka këtu e 10, 12 vjetë që ka dalë. Në 2013, në? 11. Qa thua? Pa të vra dy grek, o vlla. Okej. Është gazi vogël, është Lek Kola, Lek edhe kam shok e kam vlla, është për ditë me thonë, si bje e kënë gjuhë e më, për i puka. Ja, ja, ja. Inshallah, o, do ma ka je këtu? Se ne e gjerë këtu këja i bim. Lefkoja, në në mua të 400 grek i ka vu për pare tek pull. Po nuk kam bërë ballë, ë, më qeshë, a di a di sa lekë. A dhe jam dhe unë bolli gjatë, bolli më, po e një sa unë. Kusho për i mend po thot i shok, njifka. Bravo i qoftë. Ja dhurë. A shok, në në mua dhe a vlla, jo shok. Po e shës një në flakë, bol. Admit, po da pa zva. Kuma Sejda, është Sejda është një burg tjetër kusho. Nuk është një. Sejda më në Po, të dy. Na arrestoi Italia na ekstradun këtej për Gjermani. Për çfarë dënimi, vëlla? Çfarë dënimi ka bën? Po një rrahje burra kanë kalu si tip plagosje për momentin atë shohim. Rëftësh ndër me pa shok ty e Fabian. Unë e kam shok, kam vëlla vles për ditë më në modre. Unë që ditën e kam njohë që në 2008-ën, Po besht. se kur dilte leka me le, unë isha jashtë, jemi njohë që jashtë, Telefoni e tij u bën 16 vjet, nuk ka nuk ka nejt me jam pa si sen. Rron të rëp. Oh. O, o Aron, të betohem. Me ba një ram, mu taku rastisht, me dikam shtë të TikTokut, ai mu taku rastisht pare, me në njënin, më shtë që sha, dekum toke mi ti. Po jo, nuk ja vlen dekun. Vjen. Deka, me bë një ram, do në një herë, ja danca Po nuk ja vlen por me my dekun, por me shme i deqene. Po, po, me bë një ram, do në jam shtë të TikTokut, Rastisht diku me po e më ti dekë, se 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 erdhi këtu. Me drejtonin një povla. Ani Vlora, 23 po më pyet. Po me drejtonin. Po më lok. A... Marrë mrapa, thot tani, fala ke. Nesër. Po më lok. I zalla si të me ditë rruga në njënit me aeroport në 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 të rëp. Unë bje ke zët mojë gjymë zërë se. Këta si janë mu mytë, Fabio, këta janë moran, shpullë. Jo, jo, ky nuk, ky po të futim do, nuk bësh ma rob, vlla. E ka dorën sa të rushë, së vlla. Jam të talë, më. 400 veta kundra një, jo që shoshe, të hana, të hana, si pa jo. 400 kundra një. E din këtë shqiptar të historinë. Ky i pat bu greket për fundin atje. Okej, Ishim 7 veta, vlla. Ta qaj numrin, thot. E ka numrin, merr më, më, më nesër, thot. Ose më dërko numrin këtu në privat, se të merr mrapa tonë. E në të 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 rrofë dritarja, se pa të majnë dritarja të madhe i pa të bu për para. Ka njofti zanin duke. Njofti. O, o Malok, që nga kushi gazit vogël që djali që të më dhëmë aroni. Po anë zotni për zotën. Ka i farë mosha, kjo unë jam 23 vjeç e bërë, miri. Sa vjeç je ti? Sa vjeç je? Në rreme. Pala ke, pala ke, ke nga leka. Të pala ke nga leka, nga ta qunët. Shokët e gazit. Ju rujtë zoti, vlla, shë se një mirë. Inshallah si shihni mua të dy, o zot. Mm. E më pa dhe të ndojnë të bukën, që s'ka marrë bukë të. O Fabio, unë po dal kush.